Përshëndetje të gjithë sardë. A e lu? A e mirë. Respektet e mia. Nderimet e mia gjithashtu. Mjau shti porët në zarf, i kishë argju. Mjau këmpru një arë grënë një gjinë dhe të ndit zeza. Edhe në zenë shumë. A na mblen këtë disë të nishën? Moj, kë krejtë, pa tash me në rime e bunë, a tash... Mërë mama, mirë që në gjithë. Dy me dy, jo. Vesk. Shumë bukur për tokër zë pregane. E bëm brumin, e qëtë në tepsi, e qëtë jargonin për me qësta, që se pjek, po goqen, ma këthen të abit jetërit. U krysh, që për haj, u pilof një stënishim e të nadmirat. Ka me dhonë selom, që të drejt, ha? Edhe bëmbënjerin, po. Pa të fotografin asaj shikës... Dio, na pasë në gjithë, a ish pas dollë, krejti. Pa e mderet. Ka me dhonë selom, që të. Jep selom, që të. Hajde, aliku. Pa mderet shumë. Ajne ku një dy të hymja që atër? Vetë, na. Po e ki fistonin dhe? E hekam. Pse? Vetë. Ngëni, mes me bo të madhe këtë punë, unë e di që kjo jetë mes neve treve. Mësë marra lojfë tyre dhe marrofë zë si marrë, ngëm. Batë si ka një orën mi këshurë do punë që si ka këshurë kërë kërkosh. Ju i kini pritë pjojës dhe një zhë. Allah hila, aj vike e ragojës në VIP s'pash zote. Pa loj, plodhe. Sha e me do thonë? Garant që i ftoria, gja më di. Hej, që shkallut, a ju kanë përshëndet kejta dhe, a pat në një që i moshin bethlat për pjeta në e? Ka pas, ashtu po shumica në kontë mirë. Veç ka pas dhe që... Pacit gani, mja shkru me emën, me mbjemen, kush, që shtek se, qëre? Në Kosovin a mësuna mës mi pagu dhe farë borgje dhe lëgari. Që ata që i kanë mojt vetë latë për vjetë, para pasit ka një kanë me lënë lëgari. Më galin nona PDA, petë këmë po në televizion, u bona me mojt mikrofonin që ku ardhë mësat. Që shkallut në këtë farë ceremonijet pasanikve. Shumë bukur, atmosferi mirë, 21 vjetë në 21, bashkë bukur, datë mirë. Inshallah pe jopi 21-shin me vizë dykon, veç në Kosovë mëse në ardovëshin. Po, qafë. Mëra gjësa për e, qafë. Qafë se së plajtë vetë, qafë. O, ty a lypë për këtë, pasha Allah, një lypë. Ja lypë, a që më apre. Oj, të të lezë, shkipa nga stese. A që së apre, mëre. Këm zonë për njeri, mëre, për. Pa ti ku këtë pesë. Këm zonë për njeri, a që së apre. Sytë së për plakëshin kër rovë popëll i doshën. Pasha të mollin, Allah, sytë kërë për plakëshin. Ka Sabria, për më kallë zanë? Sabria, na jemi qokë të moqëm, të atërë të cene. E ko gruje në gjelozaj, të ta leze. E ko, be në zëtë më bëjke që se ka të rafdukër. Qire, veç në mu, nuk jë në gjelozaj gratë. Pa, aj të ta leze. Ti e ikona e shqiptarisa, për këpëtët. Jo, a di shka, vinë burat ka e vdali në rrugë. A bon me dalë fotografi, se gruja e me dënë shumë. Unë e i thëmë që ati s'po më dënë aha. Ajde ta leze. E po, Sabria, njështë me dhënë, o Sabri. I këta ne e lëse një, të ten leze. Ndëm, me zonë, ty dënë ke Shqiptaria. E, me zonë, me qafë, krejt, ashtu. Njështë me dhënë, pa që Sabri. E ki grujen, shënësh e mirë, i këta ne.
Krejtë në notën tam, Dizën, Sabrinë dhe krejtë ta e të fëtum e kësaj neje, kashtë mirë. Po më nëmi, gadar gadar me, me morë, dhe ka një pojnë në zemë, se cilit për dyne, këshim më shabohojnë dhe shkapëm me në rralës. A gjë Sabrinë? Aja, gjë.